Shpërthim nga granate në rrugën e Elbasanit. Banorët e kryqëzimit të njohur të kësaj zone janë terrorizuar mbrëm rreth orës 22:30, kur një granat ka shpërthyer në asfalt disa metra larg një kioskë të mbyllur me qepena. Sipas policisë, granata është hedhur nga një makinë e cila më pas është larguar me shpejtësi. Si pasojë e shpërthimit janë plagosur lehtë dy qytetarë, ndërsa dëme materiale nuk ka patur. Mendohet se ky është një akt me qëllim terrorizimin e qytetarëve. Policia ka të dhëna për makinën e krimit dhe ndodhet ende në mbledhjen e provave për identifikimin e autorëve.